Vetëm pa kilometra larg qytetit të Bilishtit, pylli i Cangojit është një nga atraksionet më të veçanta turistike të zonës së Devollit. Edhe pse një pasuri natyrore, ajo çka bie në sy është mungesa investimeve dhe infrastrukturës, si dhe prezenca teje të madhe e mbeturinave. Përpjekje po bëhen për ringjallërimin e këtij pylli, edhe pse kujdesi duhet të jetë më i madh nga vetë ata që e frekuentojnë, thot drejtori i administratës rajonale të zonave të mbrojtura në Korçë. Pavarësisht se qytetarët vinë këtu, e shfrytëzojnë si hapësirë, e cila është një hapësirë pa pagesë, e shfrytëzojnë për të qëndruar, për të realizuar piknike dhe ambient të qëndrimi, gjithmonë nuk tregojnë vëmendjen e duhur për sa i përket pjesës të hedhjes të mbeturinave, të cilat detyrohemi ne sot apo administrata apo nxënësit e shkollave t'i heqin. Dhe ky është një mundësi shumë e mirë që ne t'japim ndonjë mesazh për ata që e përdorin natyrën, për ata që janë frekuentues të këtyre ambienteve dhe të këtyre mjediseve të jashtëzakonshme që ka vendi jon. Të tregojnë më shumë kujdes, sepse është e pamundur që vetëm institucionet të mirë mbajnë apo të heqin mbeturinat që akumulohen nga përdorësit e këtyre zonave. Nga ana tjetër, bashkia shpreh se nuk ka kompetencë për të ndërhyrë në pyllin e Cangojit, e se puna e saj e vetme është promovimi i vendit. Pyllëzimi i Cangojit është një destinacion turistik, është i përfshirë në bashkinë tonë. Ne nuk kemi bërë ndërhyrje aty në infrastruktur, për arsye sepse ai është në administrimin e zonave të mbrojtura. Së fundmi po i kushtojmë rëndësi edhe për ta bërë një destinacion turistik, duke promovuar si një vend ku mund të vizitohet në radhë të parë nga banorët vendas, por edhe pse jo edhe nga pjesa tjetër e banorëve të rajonit. Edhe pse një nga zonat më të bukura të Juglindjes, sot i duhet të lëngojë në ndihmën e mungesës së vëmendjes së institucioneve shtetërore.